Markel Bushi, një nga autorët e vrasjes së dy kushërinjve, Mikele Janiushi, nuk është një emër i panjohur për organet e rendit. Ai prej 7 vitesh është në arati, teksa ndaj tij gjykata ka dhënë një vendim 9 vite burg për grabitje me pasoj plagosjen. Markel Bushi në prill të 2012-s në rrugën që të çon në kishën e Laçit, i ka dalë përpara një mjeti ku udhëtonin dy vajza me synim për t'i grabitur. Markeli dhe shoku i tij, kur kanë parë se mjeti nuk ka ndaluar, kanë hapur zjarr duke lënë të plagosur me armë një prej vajzave. Më pas kanë marrë disa sende me vlerë nga makina. Markeli asoku e u arrestua, por u aratis pak më vonë, teksa ishte në gjykat, ndërsa u dënua në mungesë me 9 vite burg. Policia organizoi një operacion për kapjen e tij në nëntor të 2017-s, por Markel Bushi së bashku me disa persona hapën zjarr ndaj policisë dhe mundën të çajnë rrethimin. Grupi rrezikoi seriozisht jetën e efektivëve të policisë së shtetit. Gjatë gjithë kësaj kohe, ai ishte në arati dhe mbrëmjen e së dielës që përkoi dhe me festën e Pashkës ortodokse. 25-vjeçari kreu vrasjen e radhës duke qelluar ndaj dy kushërinjve, Jani dhe Mikel Bushi.